ايس البانيا، كاينه تريبو موبايل، كام نتاتيك سكوب، سكام اورم تيمير، اشوف اذا شنو باش شباش وش منك وش منك وكم اللوز كم اللوز هادي تاج هادي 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 تاك شي ميشالا بفي تويمة سيلو انا بوعك انا في دو عم تلو يدو بوك موبايل بدي اوبا مش كوش بنات بي سيك شاميت مفالني شوك سيناش تام ني زوني باكيتش بيت اوش عزيزي هاد كوكوروكي كوكي تياوي بايات Uffa, mi tiene. Ma se un iscriscio che... Buon stagione! Foglie maggiol. Bagni like, subscribe. Bagni subscribe. Canale Chip Mobile. Da Albania Gaming TV. Can shop te mi pingus. Jam te mi, jam te mi. Ata can subscribe. Ata can subscribe mushrooms. Ata voin mushroom YouTube. Tani ta është përkën të të rënë lojë shok e mi ta shok nuk ka fakt it's tala it's tala point i tri ose E ti bëj rash. Edhe nësë nuk s'ka kajlë. Aaaa, shajze! No, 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 së mëtë momo! Ne, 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 momo, momo, momo. O, edhe pështon, please. Yes! Që këto e kam, e bona, opa, e bona friends, Fitum dhe më herë një loj. Mirë për shumë për lujke. Ta përdu ishtë një me të kidë. Shohë së vëna i po. I këngi. O, shumë. Se disa e ndreqa një program. E ka një pak një lutë. Se ka në bashkë mirë lutin, po... Dhe e kartë të rikë skopë, të është nështë ajat të marë Valentina, e marë që ta vertikolin, që e kështë që i më skonë. Kënë është bërë, a di këti tjollë. Që kësë për këtë zënë. Ki me dalë për që aty është i ti. Ja, të mësën e. Ta është dekin ta. Që dekej. U sa zë një loka dik. Dhe të me një të shpagas. O, që këtë këtë? Që shok që to, si jasë. O, të... Ta pështoj shokin.
Bei hier ja noch, sie sagt ich nur noch gar noch mehr Kerl. Kannst du protegieren? Der mal routen, routen. Oh, was ist das? Ah, kam ich nie. Aber ich habe mich verloren. Respekt, das ist die andere. Das ist die andere Wanne, das ist die Zitatze. Ach, das war voll die Schumpe. Ich habe ein paar Gekosse unter dem Löwe. Im Fall, ne? So, da kann ich da mehr. Kann das denn nicht was so sehen? Oh, mich berät mal. Oh, ich. Let's go. Dann ist. Oh! Ah, die Schuhe. Schau, aber sind ein Pool per Dark. Ach, ja, mer muriker schokion. Schokion. Kada kada kada. Let's go. Kokanjon ja VP. Duhet mi u rujt. Pilarë kësë si pjarë fitë sa sënë banë. Asë mojë një me. Tuk në atë që të tapi një në që drinkë. Tapi një në që drinkën. Edhe një. Mushë në mirë. Ka është duk, e muni. Ka është duk, bre? U, tu, si për në. Iki, iki, mes me mërë, iki. Opa, kam lak, shok, më falë. Ufa. Hajde, hajde, hajde. Opa, na ha gjudikosh. Opa, më roke. Po më gjuna, peta, peta, më gjun. Tiki, tiki, ma qiknina. Ose, ne ima mi me këtë qokin. Ka roke një aketës. Qa, peta, peta, gjun. Peta, peta, gjun. Kuma besi t'ja oj kërit, ooooh! O, për para, aaa, nëj, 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 aaa, shajze. Shimi shok, subscribe. Hajtë, da që qojmë këtë shokin tonë, pra. Hajtë. Takë, shimi. Shokën, anëzër. Hajde, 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 sho, atër drop i ofër. O, mjëti, me nënëm, se dula, ve, pu. Qyru ma penzirë, shoki, jon. Atër,
svaki lajk hoće, nije imat kila što vi kao. Onda kam rekordi imat kila. Kad nja sam poljušao ovi mir se, zi, on majte ki kjeri. Kad nja sam poljuj mir, a se tani, shkruni komente me qëllim po doni me lu më bashk. Ja me Ship Mobile, ja me Albania Gaming TV. Zbësoj na që rules zbësoj se nashta ka dhe loja tjera, në bojnë me dhe loja tjera. Bravo. Ah, shajze, helpom që t'loj. Tretit. Më mena që ka pëlqy videoja, bani like, subscribe, share, dhe që jemi një vitin e ashëm.